me komente dhe analiza me mediumet në Kosovë, përfshi këtu edhe televizion në gazetarëve, dhe ne vlerësojmë shumë faktin që është direkt me neve. Zoti Cani, mirë mbroma, dhe faleminderit që jeni direkt në Politiko. Faleminderit për ftesën, dhe gjithmonë është krahasi në fakt të gjë edhe këto debatet e juaja atë, sepse vërtet jeni me shumë kompetencë dhe me shumë mendime të ndryshme që edhe e pasurojnë këtë emision. Edhe me pasion do të kisha thonë. Definitivisht, por ne nuk desha të futem te për thell në atë, sepse po e dëgjoj vetëm përmes telefonit, por fatkeq nuk po e shoh, por vërtet keni një debat shumë interesant, që për mendimin tim pak edhe po shkon ndoshta në një drejtim jo edhe konstruktiv. Në këtë moment, kjo është mendimi im, sepse deklaratën e presidencës çeke unë e komentoj pak më ndryshe të drejtën, sepse procedurat të cilat po kërkohen tani nga Kosova janë më shumë çështje teknike se sa politike. Mua do të më shqetësonte si kur dilte presidenca dhe thoshte që kërkohet dialogu, zgjidhja e problemeve me dialogun, asociacionin e tjerë e tjerë. Mirë, po zbatimi i rregullave etias është një rregull të cilin duhet ta zbatojnë të gjitha vendet që gëzojnë liberalizimin e vizave, por që udhëtarët duhet të udhtojnë për si turist pra në këto vende. Këto rregulla sa për sqarim. Pra, janë propozuar në nëntor të vitit 2016 dhe janë miratuar në vitin 2018. Pse kjo nuk ka vlerë për vendet e tjera, për shembull Shqipërinë, Bosnjën, Serbinë dhe vendet e tjera? Sepse fakt ato e kanë marrë liberalizimin para se me u fut këto rregulla. Këto rregulla do të futen në vitin 2023, ky është fakt, mirë po këto janë procedura të cilat duhet i plotësoj edhe Kosova, por edhe Shqipëria, Serbia dhe vendet e tjera duhet të aplikojnë këto rregulla thjesht sa për shpjegim për shikuesit tuaj, sepse vërtet është me rëndësi që të dihet. Nuk janë vetëm rregulla për Kosovën, por janë rregulla për të gjitha vendet. Këto rregulla do të vlejnë edhe për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do të vlejnë edhe për Australinë, do të vlejnë edhe për Kanadën, për Zelandën e Re dhe të gjitha vendet e tjera pra në Bashkimin Evropian. Prandaj thjesht më fal që u ndërhyra, po desha ta bëj shpjegimin si proces. Unë kam pyetje plotësuese thot për të përparuar te kjo komunikat që është në transmetim e sipër, thot për të përparuar në këtë çështje do të jetë nevojshme të sqaron një sër temash lidhura dhe të vazhdohet diskutimi. Pra këtu nuk është vetëm etiasi. Thot një sër temash nuk i ka ndërlidhur edhe nuk i ka konkretizuar, por duket që të jetë diçka këtu të kërkohet nga Kosova diçka që nuk e kanë sqaruar. Takimi ka ndodhur prapa dyerve të mbyllura, ta kuptojmë një gjë të tillë. Këtu është dilema jonë, Cani, nëse ka diçka të ndërlidhur me dialog, me asociacion, me përmbushjet marrëveshjeve, me një mungesë vullnetit politik deri tek një kundërshti potenciale të ndonjë vendi të rëndësishëm, që në këtë rast, sipas kolegëve nga Radio Evropa e Lirë, po del tjetë Franca. Franca pra me sa di unë ka kurzuar me këtë etias deri me tani. Deri tani, unë nuk mund të komentoj dhe të spekuloj se çfarë ka thënë Franca apo çfarë është thënë pas dyerve të mbyllura. Unë e di që Gjermania ka shkuar me këtë qendrim që liberalizimi i vizave duhet të ndodhë. Zonja Gorvala Schwarz, unë kam kritikat e mia ndaj punës së Ministrisë së Jashtme. Mirë po, ajo e thotë, dje ka qenë në Berlin dhe ka biseduar me zonjën Annalena Baerbock. Dhe pas kësaj takimi është në qartë që liberalizimi i vizave është çështja prioritare në politikën e jashtme gjermane. Unë nuk e di që të ketë edhe kushtzim me dialog apo kushtzim me asociacion apo me diçka tjetër që është spekuluar më parë. Dhe madje është spekuluar se mund ta kërkoj edhe ndonjë prej diplomatëve të cilët vinë shpesh në Kosovë pa përmendur emra. Mirë po, po e them, deri tani nuk dihet, kur të dihet mund ta komentojmë dhe do të ishte vërtet tërësisht e hajde ta përdorni fjalë trën, tërësisht e paturpshme, në qoftë se kjo çështje tani lidhet me çështjet politike që kanë të bëjnë me një dialog që pretendohet se do të zgjidhet për shembull deri në vitin 2024. Unë këto nuk i di, prandaj po e them. Nëse kërkohet vetëm çështja teknike e tjas, është një çështje sigurie, sepse edhe të gjithë që keni shkuar ju në Shtetet e Bashkuara të Amerikës aty në studio e dini që duhet i plotësoni rregullat ose kërkesat ose një lloj formulari për të futur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E ndërpyetjet që kërkohen këto, për shembull, a jeni marrë me terrorizëm, a keni shkuar në ndonjë vend të konflikteve, a përdorni droga, etj. Pra janë
çështje elementare, a keni probleme shëndetësore, ku diun me ndonjë smundje, pandemia është në dyr. Prandaj mendojon që janë edhe në interesin e Kosovës dhe të, që të aplikohen të rregulla. Hajde ta kthejmë pak, domethënë anën nga ana e kundërt. Pse Kosova mos i kërkoj këto kushte për shtetasit që futen ose për personat që futen në Kosovë, sepse ne e dim shumë mirë që ka edhe personat të cilët janë të dëshim dhe futen në përpjesë të ndryshme të Kosovës. Pa, pse të mos kërkoj një katalog tillë edhe Kosova? Prandaj, për çështjet politike nuk mund të flas, mund të flas për këto që eventualisht po dihet, e këto janë rregullat që do të fillojnë të zbatohen pra për të gjitha vendet që kanë të drejtë të votojnë prej nëntorit të vitit 2023. Cani, tek pozicionet politike të shteteve anëtare, sidomos të atyre motorit kryesor Gjermanisë dhe Francës, do ndalëm edhe më tutje më herët, ka patur raportime të ndryshme, por edhe konfirmime nga zyrtarë të ndryshëm, qoftë Hollandës, qoftë Danimarkës, të Francës, po ashtu ministri i punëve të brendshme, se këto shtete me një varvorme ishin skeptike në vazhdimësi që Kosova ta merë liberalizimin e viza. A besoni se situata ka ndryshuar tani pas përmbytjes së zgjedhjeve në Francë që ishin, zgjedhjet janë paraparë të natyrisht edhe pozicionet politike, po komentohen së fundmi edhe për situatën në Itali, por te këto vende skeptike më herët, a besoni se është shuar ky skepticizmi për Kosovën? A besoni se ka një mundësi që Kosova ta merë liberalizimin e vizave, sepse periudhës fundit kohore, këtu në Prishtinë, edhe nga zyrtarët politik, por edhe nga shumë kush që e krijon opinionin publik, është se ka një momentum të ri që deri në përmbyllje ose deri në pjesën e krishtlindjes, Kosova të merë një dritje jeshile përse e takon lëvizjes e lirë. Ka disa gjëra që e bën momentin e posaçëm në fakt dhe në këtë drejtim kanë të drejtë ata që thonë që është një momentum i ri. Është e kemi një agresion të papar, një agresion brutal për cilin kemi biseduar bashkë njëherë në studio kur filluan sulmet, domethënë në Ukrainë. Pra kemi një moment të ri. E kemi një moment shumë interesant që Gjermania dhe Franca janë shumë drejt për drejt të angazhuara në këtë proces për zgjidhjen e çështjeve kontestuese në Ballkanin Perëndimor. E kemi edhe takimet Macron-Scholz me përfaqësuesit e Kosovës dhe Serbisë. E kemi letrat që janë dërguar dhe këshilltarat që kanë ardhur. Pra e kemi edhe një propozim i cili thuhet që është sekret, por në fakt dihet se ky propozim ekziston edhe dihet shumë qartë, sepse këtë e ka thënë edhe Vučić, se çfarë kërkohet nga Kosova. Pra, është një edhe nga Serbia, në fakt më shumë se sa nga Kosova. Nuk e di për këtë e ke fjalën, për propozimin franco-gjerman eventualisht për këtë e kam fjalën. Për këtë e kam fjalën. Pra, e kemi edhe këtë, e kemi edhe telefonatat e zotit Blinken me përfaqësuesit e Kosovës dhe Serbisë. Pra, e kemi vërtet një momentum të ri. Gjermania, Franca, Bashkimi Evropian, Perëndimi nuk është interesuar të ketë vatra të reja dhe nuk do të lejoj hapjen e vatrave të reja në Ballkanin Perëndimor. Ne e dim shumë mirë se prej nga mund të burojnë këto konflikte. Dikush prej jush e tha që në vitin 2016, më duket zonja Lushak, mos gaboj, që në vitin 2016 është lëshuar shansi. Është shumë e vërtetë. Sepse, si kur në vitin 2016 realizohe pra disa nga kërkesat që janë bërë në atë kohë, edhe Kosova do të përfshihet ndoshta. Por, të mos kthehemi në të kaluar, ta shikojmë të ardhmen. Në interesin e Kosovës është edhe për shtetasit e vetë Kosovës, që t'i plotësoj pra këto kushte, që t'i arri që njerëzit të utojnë njerëz të sigurt, sepse ne e dimë shumë mirë që Kosova ka qenë së bashku me Belgjikën dhe Bosnjë.